Kandidati republikan për president Donald Trump është zotuar për të dëbuar që ditën e parë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të gjithë emigrantët ilegal me precedent penal. Këto komente e miliarderi ka bërë gjatë një tubimi elektoral në Iowa. On day one, I'm going to begin swiftly removing që në ditën e parë do të filloj punën për të larguar emigrantët ilegal në SBA të cilët kanë kryer krime në vend. Gjithashtu do të largoj nga vendi dhe ata mijëra emigrantë që janë liruar nga administrata e papërgjeshme Obama Clinton. Do krijohet një institut kombëtar elektronik që do të verifikojë dhe ndaloj këta refugjat për të hyrë në vendin tonë. Dëbimi i emigrantëve ilegal ka qenë një nga prioritetet e tij zgjedhore në garën brenda partisë, e cila është mbështetur gjithsesi nga konservatorët. Madje Trump u bë objekt i satirës në programe televizive, ku shprehej se do të ishte i gatshëm të ndërtonte edhe një mur përgjatë gjithë kufirit me Meksikën.